Shikues të nderuar, mirëmbrëma, po ndiqni lajmet e orës 22 në Televizionin Publik të Kosovës. Edicionin po e filloj me informacione tragjike që nuk po kanë të ndalur nga aksidentet me fatalitet në vend. Një aksident i këtill ka ndodhur sot pasdite në qytetin e Skenderajt. Një vetur ka shkelur 2 fëmijë, vlla e motër, ku djali i moshës 13 vjeçare ka vdekur. Policia e Kosovës ka sqaruar për medie se aksidenti ka ndodhur rreth orës 14:30 në Skenderaj në rrugën Mbretëreshat e Ut. Ata kanë bërë me dije se të 2 fëmijët janë dërguar në QKUK, ku djali i moshës rreth 13 vjeç ka vdekur, ndërsa motra e tij e vogël 2 vjeçare është jashtë rrezikut për jetë. Policia ka shtuar se personi që dyshohet se e ka kryer aksidentin është arrestuar dhe se aksidenti ka ndodhur për shkak të mospërshtatjes së kushteve nga ana e vozicit. Ndërsa mëngjesin e sotëm në rrugën Prishtinë-Ferizaj, në një aksident tjetër të rënd trafiku, 2 femra, 23 dhe 31 vjeçe, kanë vdekur dhe kanë humbur jetën, 2 persona të tjerë janë lënduar. Zëdhënësia e policisë për rajonin e Prishtinës, Flora Ahmeti, ka bërë të ditur se në këtë aksident ka qenë i përfshirë një automjet që për shkaqe të panjohura ka humbur kontrollin dhe është vetë aksidentuar. Kryeministri Ramush Haradinaj ka theksuar se me shqetësim dhe dhimbje të thellë po i pranon lajmet për tragjedit në komunikacion ku po humbin jetën të rejat dhe të rinj tanë. Kosova i dha sot lamtumirën e fundit policit të vrarë pardje në Istog. Izet Demaj u varos me nderimet larta në varrezat e dëshmorëve në Koshare. Vet Demaj ishte pjesëtar i UÇK-s dhe pjesëmarrës në betejën e njohur në këtë vend. Të pranishëm ishin qindra qytetar, përfshirë dhe kryeministrin Ramush Haradinaj e drejtori i përgjithshëm i policisë Rashid Qalaj. Familjar, miq, shok, kolegë dhe përfaqësues të institucioneve të Kosovës u mblodhën në Koshare për t'i dhënë lamtumirën e fundit policit tashmë ero që ra në krye të detyrës Izet Demaj. Polici Demaj do të përkujtohet gjithmonë si një ero që sakrifikoi jetën për të mbrojtur ligjin, tha kështu ndër të tjera kryeministri i vendit Ramush Haradinaj. Kjo prezencë kaq masive e gjithë juja jam thellë i bindur që është porosia më e mirë, se po të gjithë jemi policë të Kosovës, po të gjithë jemi Izet sot, Izet nesër, Izet për gjithë jetën. Nuk do të lejojmë kurrë me nda policin për i popullit, dhe nuk do të dalojmë policin vetëm, do të përkrahim, ashtu si takon që në Kosovë çdo qytetar, ku do të qoftë në dhënë tone, kush do të qoftë aja po ajo, të jeton i lirë, i sigurt, mos jetë i rrezikuar. Të letë të ndahen nga kolegu i tyre nuk e patën pjesëtar të policisë. Drejtori i përgjithshëm i këtij dikasteri Rashid Qalaj, duke ngushëlluar familjen, premtoi se do të mbajnë lart dhe të pacënuar flamurin e policisë. Ne të gjithë punonësit e policisë së Kosovës nga dje kemi edhe me shumë detyrim të mbajmë lart flamurin, uniformën dhe simbolet e policisë së Republikës së Kosovës për të ecur më shpejt drejt të ardhmës, të pacënuar dhe me motivim akoma më të fortë dhe të palëkundur për të parandaluar dhe luftuar me sukses krimin. Emocionues dhe shumë shpresdhënëse ishte fjala falenderuese e të bijës së policit Izet Demaj. I dashur baba, shpesh më foli për agimin, Salihun, Abazin e Aliun. E të gjithë me radhë, pjesët e cilëve u bërë edhe të sot. Ti ishe krenar që luftove krah tyre. E ne jemi krenar që të patëm edhe pse shkurtetuam jetën me ty. Fjalë ngushëllimi dhe lavde për policin hero thanë dhe përfaqësues të institucioneve lokale, ata të shoqatave të dala nga lufta, ndërsa në një telegram ngushëllimi Sulejman Selimi kërkoi nga institucionet ndryshimin e ligjit për policin. Polici hero Izet Demaj do të pushojë përjetësisht pranë shokëve të idealit, ndërsa dhe lamtumira e fundit ju dha nga Garda e Republikës së Kosovës. Për të nderuar heroizmin e policit të vrarë pardje në Istog, sot Kosova ishte në zi. Megjithatë, gjatë vitit që po lën pas, vendi ynë përjetoi edhe humbje të tjera për cilat të gjithë qytetarët shprehan pikëllimin nëpërmjet ditëve të zis të shpallura nga presidenti.
Flamuri shtetëror në të gjitha institucionet publike të shtunën ishte ullur në gjysmështizë. I gjithë vendi ishte në ditëzie. Ulja në gjysmështizë e simbolit më të rëndësishëm shtetëror është bërë në nderim të policit të vrarë të enjtë në Istog, në tentim për ta parandaluar grabitjen e një banke nga një person tjetër i cili gjithashtu ka mbetur i vrarë gjatë shkëmbimit me armë zjarri me policin. Me vendim të presidentit tha që dita ashtu në shpall ditëzie në Kosovë për të nderuar policin Demaj. Polici Demaj po vlerësohet hero pasi me jetën e vet mbrojti qytetarët e rrezikuar Istogas gjatë grabitjes së bankës. Por kjo nuk është dita e vetme e zis për këtë vit në Kosovë. Në shtetin tonë gjatë vitit që po lëm pas, janë shpallur 5 ditëzie në nderim të personaliteteve dhe ngjarjeve të ndryshme. Më 10 qershor me vendim të presidentit tha që u shpall ditëzie në nderim të veprës së Fadil Vokrit, legjendës së futbollit kosovar dhe kryetari Federatës së futbollit të Kosovës. Ai vdiq më 9 qershor nga një sulm në zemër. Vetëm një muaj më vonë, Kosova pati edhe 3 ditëzie. Me 26 korrik vdiq veprimtari Adem Demaçi. Për të nderuar veprën e tij adetare, datat 27, 28 dhe 29 korrik ishin ditëzie. Gjatë këtij viti pati edhe ditë të tjera të zis. Më 1 dhjetor vdiq në moshën 94 vjeçare ish presidenti amerikan George H.W. Bush, mik i madh i popullit shqiptar. Për nder të tij, Kosova shpalli 5 dhjetorin ditëzie e cila ishte edhe në SBA. Për ndryshe ditë të zis ka pasur gjatë këtij viti edhe në disa komuna të vendit për raste të ndryshme. Në prill, komuna e Kaçanikut kishte një ditëzie me rastin e vdekjes aksidentalisht të 2 policëve që me automjetin zyrtar u rrokullisën në lumin Lepenc në rrugën Hani Elezit Kaçanik. Gjithashtu ditëzie ka pasur edhe në Suharek me rastin e një aksidenti trafiku kur 5 antar të një familje që kishin ardhur për pushime në Kosovë humbën jetën në aksident trafiku. Kryetari i Kuvendit të Kosovës Kadri Veseli njoftoi se ndryshimet në mirëqenien e punëtorëve shëndetësor do të vulosen gjatë muajit janar, kur do të mbahet seanca parlamentare për buxhet dhe ku në pako do të kalojë edhe ligji i pagave. Veseli, i cili është edhe kryetari i PDK-s, tha se këtë lajm të mirë ja konfirmoi Federatës së Sindikatave të Shëndetësisë së Kosovës në një takim të përbashkët me ministrin e Shëndetësisë Uran Ismaili dhe atë të Financave Bedri Hamza. Sipas Veselit, ligji parashet ndryshim të pagave në sektorin shëndetësisë si asnjëherë më parë. Kryetari i LDK-s Isa Mustafa në një intervistë për RTK shprehu dhimbjen për vrasjen e luftëtarit të UÇK-s dhe pjesëtarit të policisë së Kosovës Izet Dema dhe vlerësoi se institucionet e Kosovës duhet të shtojnë masat e sigurisë që të mbrohet jeta e shërbyesve të shtetit dhe qytetarëve të Kosovës. Mustafa foli për bisedimet me Serbinë, korrigjimin e kufive, taksën ndaj Serbisë, ushtrinë e tema të tjera të vendit. Të ndjekim pjesë të kësaj interviste. Argumente themelor që ne kemi dhënë publikisht dhe për cilin jemi të bindur është se institucionet e tanishme të Republikës Kosovës, cilat nuk e kanë shumicën parlamentare, pa marrë parasysh që tani u ka bashkangjitur në një formë edhe PSD-ja, e cila po qëndron me 2 kam, njërin në pozitë, tjetrën në opozitë, që këto institucione nuk mund të kryejnë dialogun sepse lypset një pajtueshmëri më e gjerë e forcave politike në vend, një kyçje e tyre do të qoftë drejt për drejt, qoftë përmes mandatit që ato kanë marrë në Kuvendin e Republikës Kosovës, shoqëria civile dhe tjerë, në mënyrë që dialogu të përfundojë me sukses. Dhe për ne ka qenë zgjidhja më e mirë që të shkohet në zgjedhje shpejt, që të bëhet mandatimi për dialog përmes zgjedhjeve dhe tipet besimi partive politike, dhe që pastaj gjithë të kyçen edhe LDK ta gjejnë vendin e vet. Kemi parasysh se kemi shpallë me deklaratën e pavarësisë shtetin e Kosovës. Dhe po ashtu do të kemi parasysh se në 2 pikat deklaratës pavarësisë janë përcaktuar kufit e shtetit Kosovës. Edhe ashtanse cilët janë kufit e shtetit Kosovës. Në qoftë se tani ne pas themi më shumë se 10 vjet shpalljes pavarësisë, themi se si pas kum qelluar atëherë që kemi shpall shtetin e Kosovës në këta kufi, por me qenë se Serbia s'po na pranon, na kanë pranuar 116 shtete të tjera, ne do të edhe një herë të rikthehemi dhe të bisedojmë për kufit. Mendojmë se është gabim i madh dhe ky gabim tani po na kushton. Sepse shumë vende që kanë njohur Kosovën kanë filluar dhe në dyshim njohjen e tyre, do thonë se ne po stopojmë këtë ose po ngrim këtë,
Dhe pasi të merren vesh Kosova me Serbinë, ne pastaj do ta rikonfirmojmë qëndrimin e vet, ose s'po na pranon asnjë shtet tjetër. Për vënien e kësaj takse, ose për marrjen e masave të ndryshme ndaj Serbisë, unë mendoj se ka pas vend. Dhe se çdo gjë është arsyeshme karshi sjelljes që Serbia po bën kundrejt Kosovës. Edhe propagandës së dytë që po bën në vende të tjera për tërheqjen e njohjes pavarësisë, edhe problemet që i ka bërë Interpol, edhe pengesat në Interpol, edhe pengesat që ne ka bërë më parë, edhe problemet me implementimin e marrëveshjeve të cilat ne kemi nënshkruar. Ligjvënësi amerikan Elliot Engel i bëri thirrje Departamentit Amerikan të Shtetit që ta shndrojë drejtësinë për viktimat e luftës së Kosovës në element qendror të angazhimit dypalësh të Shteteve të Bashkuara me Serbinë. Ai kërkon nga sekretari Mike Pompeo që Serbisë t'i ndalet rruga drejt BE-s, derisa kriminalët e luftës i mban të lirë. Në letrën drejtuar sekretarit të Shtetit Mike Pompeo, ligjvënësi Elliot Engel shkruan se antarësimi i Serbisë në Bashkimin Evropian nuk duhet të ecë përpara derisa kriminalet serb të luftës nuk mbahen përgjegjës. Mijëra civil janë vrarë, dhjetra mijëra janë përdhunuar dhe qindra mijëra janë dëbuar me forcë nga trupat serbe. Megjithse faktet janë gjithësisht të ditura, pothuajse askush nuk është vënë para drejtësisë në Serbi për këto krime të luftës. Ndonse në shumë raste dëshmit flasin se urdhrat janë dhënë drejt për drejt nga kreu shtetëror. Kjo është thellësisht shqetësuese. Në letër, Engel vlerëson vendimin e 18 dhjetorit me të cilin administrata amerikane i ndaloi hyrjen në SBA ish generalit të policisë serbe Goran Radosavljević. Ai dyshohet për përfshirje në vrasje në vitin 99 të vëllezërve Bytyqi. Mjerisht, vrasja atyre nuk ishte lemeria e vetme e regjimit të Slobodan Miloševićit kundër qytetarëve të Kosovës. Në letër, Engel i referohet edhe raportit të fondit për të drejtën humanitare në Beograd, ku flet për përfshirjen e dëshmive të krimeve gjatë luftës në Kosovë, sipas të cilit prej vitit 2001 në varrezat masive në Serbi janë gjetur trupat e 941 shqiptarëve, shumica civil. 724 trupa të shqiptarëve të Kosovës janë gjetur në Batajnic, në periferi të Beogradit, së paku 61 në Petrovoselo dhe 84 në liçenin e Peruçacit. Së paku 52 trupa janë gjetur në varrezën masive në Rudnic. Engel rikujton se fondi ka sqaruar se të përfshirë janë zyrtarët më të lartë të qeverisë së Serbisë, të cilët edhe i fshehen krimet në Kosovë. Ligjvënësi Engel bën thirrje që të hetohen këto raste bazuar në raportin e këtij fondi. Çështjet e pas konfliktit duhet të jenë pjesë qendrore e dialogut ton me Beogradin. Ndonse Serbia është përballur me gjykatën ndërkombëtare për krime lufte në ish Jugosllavi për veprimet e saj në Bosnjë, nuk ka pasur një gjykatë paralele për konfliktin në Kosovë. Serbia është vend i rëndësishëm në Ballkanin Perëndimor dhe duhet të bëhet pjesë e Evropës, por druajmë se Serbia nuk do të realizojë këtë qëllim nëse nuk pranon përgjegjësinë për krimet e luftës. Engel kërkon nga sekretari Pompeo që Serbia të mos përparojë drejt Bashkimit Evropian derisa kriminalët e luftës janë të lirë. Ndërkohë rikujton se Kosova ka ngritur gjykatë speciale për t'i hetuar dyshimet për krimet që mund të kenë kryer pjesëtarët e UÇK-s. Engel nuk pajtohet se kjo gjykatë duhet të merret vetëm me shqiptarët, por me të gjithë ata që kanë kryer krime, duke kërkuar që ligjet ndërkombëtare të jenë të paanshme në pikpamje etnike. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi konsiderohet nga gazeta më e madhe zvicerane Blick ndër 9 personalitetet më të fuqishme në botë. Këtë rangim e bazon në rolin e tij për ruajtjen e paqes e stabilitetit në Ballkan dhe kur gjatë vitit 2019 pritet të vazhdojë ta mbrojë pavarësinë e shtetit të tij. Një nga liderët përcaktues që bota të mos dalë nga kontrolli vlerësohet të jetë edhe presidenti i Kosovës Hashim Thaçi. Kështu shkruan gazeta më e madhe zvicerane Blick. Presidenti i Kosovës sipas këtij mediumi është njëri nga 9 liderët më të fuqishëm të botës. Ai është radhitur në mesin e 9 liderëve më të fuqishëm në botë, krahas atij amerikan Donald Trump, kancelarës Angela Merkel e presidentit rus Vladimir Putin. Sipas artikullit, 9 liderët si presidenti Trump, kancelarja Angela Merkel, presidenti Hashim Thaçi, presidenti Francës Emmanuel Macron, kryetaria ardhshme e Kongresit Amerikan Nancy Pelosi, presidenti i Rusisë Vladimir Putin, mbreti i Arabisë Saudite Mohammed bin Salman, kryeministrja e Britanisë Theresa May dhe presidentja e Rumanisë Viorica Dancila pritet të lënë gjurmë në vitin 2019.
Duke analizuar sfidat e vitit 2019 që presin presidentin e Kosovës, Hashim Thaqin, gazeta Blik shkruan se në dhjetor Thaçi njoftoi themelimin e ushtrisë së Kosovës, derisa Serbia që asnjëherë nuk e ka pranuar Kosovën, u tërbua nga ky fakt. Sipas gazetës, viti 2019 do të jetë detyrë e Thaçit që të vazhdojë të mbrojë pavarësinë e vendit të tij dhe të kontribuojë në stabilitetin e rajonit pas themelimit të ushtrisë, pa e nxitur më tej konfliktin. Blik shpjegoi se cilat janë sfidat që pritet t'i kenë politikanët e rëndësishëm të botës. Presidenti amerikan Donald Trump pritet të ketë sfida shumë të mëdha, pasi që qeveria është mbyllur që nga Krishtlindja dhe 800.000 punonjës janë të prekur nga mosmarrveshja e buxhetit të SBA-s. Sfida në vitin që po vjen pritet të ketë edhe Nancy Pelosi, e cila më 20 janar bëhet gruaja më e fuqishme në Amerikë, me që kongresi sapo zgjedhur i SBA-s do të takohet për herë të parë dhe demokratja pritet të jetë kryesuese e dhomës së përfaqësuesve. E për Angela Merkel, 2019 pritet të jetë vendimtar. Kjo pasi kancelarja gjermane nuk është më udhëheqëse e partisë për herë të parë gjatë mandatit të saj. Për këtë, Blik pyet se a mund të përfundojë mandatin e saj deri në 2021, apo vendin duhet t'ia lëshojë pasardhëses së saj në parti. Protestat gjithë popullore në Francë trazuan edhe presidentin Emmanuel Macron. Ai ka rritur pagën minimale prej $100 në muaj, por rrezikoi buxhetin e Francës. Ndër të tjera, Macron avokon një ushtri evropiane dhe një buxhet të përbashkët të eurozonës. Sfida të mëdha ka dhe do të ketë presidenti rus Vladimir Putin. Politika jashtme mbetet shpërthyese. Fundi i traktatit të mospërhapjes bërthamore me Shtetet e Bashkuara nuk do të shihet në Moskë si një triumf. Tensionet e reja me Ukrainën mund të eskalojnë shpejt. Një lider i fuqishëm vlerësohet princi i Arabisë Saudite, i cili ishte feneri i shpresës për botën arabe. Në fund, gratë janë lejuar të ulen prapa timonit në Arabinë Saudite dhe më në fund u hap edhe kinemaja e parë, me vrasjen e gazetarit Jamal Khashoggi. Shpresa i dha rrugën horrorit të madh. Më në janar Rumania do të marrë përsipër presidencën e Bashkimit Evropian. Vëzhguesi dyshojnë nëse qeveria e kryeministrës Viorica Dancila është e aftë ta bëjë këtë. Finlanda në BE e akuzon atë se nuk po bën mjaftueshëm për ta ndaluar korrupsionin. Për fund, Blik vlerëson se një vit i vështirë do të jetë për kryeministrën britanike Theresa May, e cila ka një kabinet të çuditshëm. Në agjendën e 2019-s ajo ka të përcaktuar 2 vija. Në 14 janar duhet të bindë Britaninë të qëndrojë në BE, ose 29 mars, në të cilin Mbretëria e Bashkuar dhe Gjilbraltari largohen nga Bashkimi Evropian. Gazeta Blik është mediumi më i madh në Zvicër dhe me ndikimin më të lartë në opinionin publik. Kryetari i lëvizjes Vetëvendosja Albin Kurti ka folur rreth deklaratave që presidenti Thaçi i tha dje në dëshminë e tij ndaj të akuzuarve të Syrit të Popullit. Sipas Kurtit, Thaçi është në panik ndërsa akuzat ndaj tij e konjufcës i ka quajtur shpifje. Shqetësimi i tij iracional nuk ka të bëjë me shtetin tonë të pavarur, por me pazarin e tij me Serbinë, ka shkruar Kurti. Presidenti Thaçi në cilësinë e dëshmitarit në rastin Syri i Popullit deklaroi një ditë më parë se letrat e Murat Jasharit kanë qenë të orkestruara nga Albin Kurti, Sadri Ramabaja dhe Glau Konjufca. Zyra e BE-s në Prishtinë i bëri thirrje qeverisë ta rishqyrtojë vendimin e ri për taksën prej 100%. BE thot se e ka parë me shqetësim vendimin e Kosovës për ta shtrirë tarifën prej 100% edhe për produktet e markave të njohura ndërkombëtare të vendeve tjera, duke përfshirë edhe vendet e BE-s të cilat prodhohen në Serbi dhe Bosnjë-Hercegovinë. Në reagim thuhet se vendosja e këtyre tarifave nuk i kontribuan fëqinjësisë së mirë në rajon dhe bie në kundërshtim me marrëveshjet dhe angazhimet që i ka marrë Kosova. Ministri i Tregtisë dhe Industrisë Endrit Shala njoftoi se ka nënshkruar udhëzimin administrativ që rregullon fushën e përdorimit të flamujve në përprodukte. Ai deklaroi se të gjithë janë të obliguar të vendosin flamurin e shtetit në market nga i cili vjen produkti. Në vendim shkruan se flamuri duhet të jetë i vendosur në anën e majt afër çmimit të produktit në madhësi të çmimit, por jo më i vogël se 4,2 cm. Në pikalimin kufitar Vërmic Morin, në prani të kryeministrit të Kosovës Ramush Haradinaj është nënshkruar marrëveshja për ngritjen e pikave të përbashkëta të kalimit kufitar mes Kosovës dhe Shqipërisë. Nënshkrimi i marrëveshjes është bërë nga ministri i Brendshëm i Kosovës Ekrem Mustafa dhe ai i Shqipërisë Sander Leshaj. Kryeministri Haradinaj tha se nga sot kufiri i Kosovës drejt Shqipërisë nuk ekziston. Qëllimi i ardhe sot është me konstatuar pra se nga dita e sotme kemi filluar menaxhimin e integruar
të kufirit në teras Shqipëri-Kosovë, pra ende se kemi hek kufirin, është menaxhimi integruar. Në fakt ka ndodhur diçka reale, ajo që dikur ishte pikë kufitare e Kosovës nuk ekziston më, pra është hek në talësi. Ky 50% që muj me thonë se ka ndodhur, pra është real. Kemi edhe pjesën e mbetur të zhvillimit, po e quaj ashtu të marrëveshjeve të nevojshme, protokollave të nevojshme, që të mujnë pastaj mos me ndalë fare makinat këtu, pa të ndalim një në disa vetëm për shkaqe të caktuara të rutinës. Në prag vit të ri jam pjesë e kësaj ceremonie për nënshkrimin e një marrëveshje shumë të rëndësishme. Së pari kryeministri Gjysjell përshëndetet tek kryeministri Rama, i cili nuk preferoi të vinte se më tha kemi 50% sukses kësaj radhe, do të vi vetëm për ta hequr plotësisht kufirin. Këshilli koordinues i asociacioneve familjare për të zhdukurit e Kosovës kërkoi të formohet një komision ndërkombëtar për t'i hulumtuar arkivat serbe. Ata duan që kjo çështje të përfshihet edhe në dialogun me Serbinë. Me hapjen e ekspozitës për personat e zhdukur gjatë luftës në Kosovë gjatë viteve 1998-99, kryetari i këtij këshilli Ahmet Grajqevci ka kërkuar që të dihet mbi fatin e 1220 personave për të cilët thotë se Serbia i mori të gjallë. Një herit kisha kërku edhe nga institucionet e Kosovës dhe Bashkia Ndërkombëtare që të formon një komision ndërkombëtar për hulumtimin e të dhona mbrana Serbisë, ku do të kishte me qenë një rezultat ose do të kishte me sjellë ndonjë efekt për me detyru shtetin serb për me tregu se ku janë njerëzit e tanë. Ndërkaq që çështja e të pagjeturve të vendoset si pjesë e dialogut me Serbinë, pajtohen edhe aktivistët dhe familjarët e prekur nga këto raste. Një rezultat dhe një lajm të kënaqshëm, të gëzuar për ne aktivistët dhe për familjarët do ta veçoja në këtë fund të vitit në paralajmërimin për grupin negociator për fazën përfundimtare për mbyllje të bisedimeve në mes të Republikës të Kosovës dhe Serbisë, ku çështje e cila do të diskutohet dhe ashtu si e meriton me prioritet në këto takime, gjithsesi në këto biseda të jetë çështja e pagjeturve. Ekspozita me fotografi të personave të pagjetur dhe të torturuar gjatë luftës do të mbetet e hapur deri me 15 janar të vitit 2019. Në Bujanoc ka arritur një donacion prej 30.000 eurosh nga Ministria e Arsimit. Këto mjete do të investohen në renovimin e një pjese të shkollës në Infrashëri. 30.000 euro për renovimin e katit të tretë të shkollës fillore në Infrashëri në Bujanoc, donacioni i Ministrisë së Financave të Qeverisë së Kosovës, kanë arritur tashmë në Bujanoc. Kryetari i komunës Shejb Kamberi ka thënë se punët do të nisën në vitin 2019, ndërsa këtë donacion e ka vlerësuar të rëndësisë së veçantë. Është një donacion me peshë të rëndë simbolike, për arsye se kemi ndërtuar, kemi filluar me donacionin e parë për shkollën e Samulicës, një rrugë përmes të cilës Kosova tash mund ta ndihmojë më tepër luginën e Preshevës. Pra, më tepër se sa mjetet, simbolika e këtij donacioni është shumë e madhe për qytetarët tanë, për komunën e Bujanocit, për të dhënë shpresë njerëzve se shteti i Kosovës tash përfundimisht po merr obligime të drejtë për drejta edhe ndaj qytetarëve tanë. Shkolla fillore në Infrashëri në Bujanoc si veti ka mbushur 40 vjeç nga ndërtimi i saj dhe asnjëherë nuk ka funksionuar kati i tretë i saj. Donacioni i është gëzuar drejtori i shkollës. Për shkollën tonë kjo është një punë shumë e mirë, sepse shkolla fillore në Infrashëri është ndërtuar në vitin 1978, do të thotë ka mbushur 40 vite. Kati i parë dhe i dytë janë të renovuar, kam pasur vetë që 10 vite të renovuar dhe kemi pritur donacion se të kanë dëshmuar të renovuar, aty ajo kushton afër 30.000 euro. Qeveria e Republikës së Kosovës për herë të parë gjatë vitit 2018 në komunën e Bujanocit ka financuar 3 projekte, ndërsa në atë të Prashevës një projekt përfshir edhe një donacion për maternitetin vite më parë. Ndërsa shuma e përgjithshme e projekteve është rreth 200.000 euro, simbolika e përkrahjes është shumë herë më e madhe, thonë përfaqësuesit institucional të luginës së Prashevës. Ndërruar shikues, këtu po e përfundojmë këtë edicion të lajmeve. Mirupafshim në edicionin e radhës.